Sa i përket, dhe më thënë, asaj të presidenti dhije që do e kthej. Sepse ka deklaruar, nuk ka një gjopë, nuk është një surprizë, do e kthej. Problemi është, a do ketë një reagim, dhe më thënë, nga to që e votuun, 97 veta, apo do vazhdinit një dhe një. Ka një shpres të vakët, faktikisht, sepse është ashtu si stoni ju, që aji ka realizu vazhdimisht atë që ka thënë. Ti pyetës që tënde, do të thonë çfarë do bëni ju? Unë i përgjigjem individualisht. Po. Për vetë do të kishte një qëndrim çik më tashpër. Po. Nuk do ishte kaq i butë, sepse nëse raste të tjera, unë kam thënë shpesh, është ndihmu edhe nga veprimet e opozitës, sepse ka rënë desh me mentalitetin, qoftë të ndërkombëtarëve, edhe të opinionit publik shqiptar, këtë radhë opozita kishte në krah. Shoqinë civile, dhe me thënë, kishën kra kombi shqiptar, i cili në masë kërkon dhe listat hapura, kishën dhe në kranë ndërkomtarët. Unë, po tisha, kryetarë e opozitës, do kishën një veprim i qikë më të fort, me protesta ndoshta, kur nuk do të kishën bo këtë që të kalot e ligjë parlament, dhe minimalisht një protest, qoftë edhe simbolike, të mos e bëja, gjë që su bë, edhe nuk duket normale që çdo gjë të ka përdje dhe të asimilohet kaq lehtë. Se më duket shumë e pa drejtë që në me thënë një reformë zgjedhore ose një kod zgjedhor të kalojnë në mënyrë të njëanshme, qoftë këy nga PS-ja apo qoftë dhe nga PD-ja. Por më tepër, sipas me, ato që janë majorancë, ato që janë qeverisë, gjithmonë do të jenë çik më fair, krahas, në me thënë, përball opozitës. Pra duhet të marrin mendimin e opozitës për të kaluar një reformë zgjedhore apo një kod zgjedhor konsensual, gjë që nuk ndodhi. Ai bëri si deshi vet, pati një marrëveshje ndërmjet palëve të nxitur nga ndërkombëtarët, megjithse kishte gjithë drejtën ligjore, gjithë drejtën e Zotit vazhdonte me kokën e tij. U duk sikur, domethënë, mori për bazë atë lloj ndërhyrje të ndërkombëtarëve pozitive, sepse dihet që opozita jashtë parlamentit ka peshën e vetë specifike, krahasimisht, dhe më thënë, në këtë s'ka kërë politikë shqiptarë, por në fund fare, bërë si desh vetë. Edhe ajo që, dhe më thënë, ajo që, dhe më thënë, në revolton, që të thuash, në kryon këtë loj klime nervozizmi, është që vazhdojnë me sofizme, a i vetë, dhe më të tjera. Jo, e qartë, po ju vazhdojnë me sofizme, duke thënë që s'kemi shkel asgjë.